Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi përsëri në Udhkryq për të trajtuar disa prej çështjeve më të rëndësishme të aktualitetit. Sot kam kënaqësinë të kem studio ish prefektin e Durrësit, por dhe kandidatin për deputet të Partisë Socialiste, zotin Arnal Xhelili, të cilin e falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit për ftesën. Atëre, nisim me këtë klimën e fushatës që është krijuar natyrisht për Durrësin. Durrësi tradicionalisht është një qytet i cili ka reflektuar kulturën fushatat elektorale, por të paktën në këndvështrimin tim si gazetar shikoj një klimë ndryshe. Cili është perceptimi juaj në lidhje me këtë situatë, zotë Xhelili? Unë pyetjen e mirë kuptoj, por duhet të theksoj që nuk është thjesht perceptim, ne hasim në aktivitetin e përditshëm, në gjithë këtë muaj të kontakteve që kemi me qytetarin, ku gjithë kandidatë për deputet, gjitha forcat politike paraqesin programet e partive të tyre, por edhe background në vetë personal dhe klima që reflektohet është goxha pozitive. Pavarësisht se siç thatë ju në fillim, Durrësi ka qenë një qytet që e ka reflektuar një situatë deri diku të stabilizuar dhe të qetë, kurse në rastin konkret, kjo lloqeci është goxha inkurajuese për të bërë aktivitete dhe takime jashtë ngjyrave politike, ku përpjekja jonë ka qenë që kontaktin ta kemi me komunitetin, pa bërë dallim socialist, demokrat, ILSI-s, IPDJ-s, apo i çdo lloj force tjetër politike që merr pjesë në garën zgjedhore. Dhe më duket shenjë mirë, e cila besoj që do ndikoj pozitivisht deri në fund për të vërtetuar një zgjedhje cilësore, zgjedhje ku qytetari të mos influencohet nga ashpërsia e fushatës, por të jetë njohës ose dëgjues i mirë i programeve dhe të ketë mundësi të vendosë mbi bazën e asaj që ai e koncepton ose e ndjen si më afër problemeve të tij. Më bën përshtypje fakti që ka ikur ato mitingjet e zhurmshme, të famshme, kanë ikur ato parullat që ndoshta ndonjëherë të verbonin dhe sytë. A mendoni, zot Xhelili, se gjithçka është pjesë e asaj marrveshje të famshme mes Bashës dhe Ramës, apo është dhe pjesë e një lloj emancipimi elektoral? Unë uroj që të jenë të dyja bashkë, sepse që është pjesë e marrveshjes Rama Basha, besoj se është pjesë ose ndikon marrveshja Rama Basha, sepse që tensionoi politikën, e pruri problemin në nivel qytetar, e shtroi para qytetarëve, zgjidhi një ngërsh të madh me qëndrimin për një periudhë gjatë kohë, për mendimin tim, në mënyrë të pakuptim, në jashtë luftës politike në çadër. Por kam dëshirë ta theksoj dhe ta pranoj që është dhe çështje e rritjes e nivelit kulturor të masës gjerë të njerëzve, ka një lloj sensibilizimi ndryshe, ka një lloj përpjekje që fushatat zgjedhore, të paktën kjo fushatë e jep këtë si shenjë parë dhe shpresoj që kjo të kthehet në një rit të zakonshëm për gjitha fushatat vendore apo parlamentare në vazhdim, që të jemi larg mitingjeve të cilat janë vetëm për fasadë, dhe ato kanë vlerën e tyre, sepse çojnë të njerëzit mesazhin e forcës politike dhe në kuadër të një mitingu të madhë dhe apo një komunikimi edhe diçka më festiv, por takimet e afërta ose eliminimi në një masë të madhe këtyre mitingjeve të madhë për mua ka vlerë, sepse e ka prur problemin ose ballafaqimin me problemin me qytetarin ball për ball. Më bën përshtypje fakti, zoti Xhelili, që pas një kohe të gjatë që ju merrni pjesë në politikë, por kryesisht në politikën lokale, qoftë si prefekt, qoftë në këshillin bashkiak apo dhe në poste të tjera, ju vendosni të kandidoni si deputet. Kishte në një arsye të veçantë që ju kandiduat? Arsye të veçantë. Pjesa për të qenë antar i parlamentit ose për të qenë deputet, besoj se për gjithë është një lloj
stimuli ose një lloj dëshire për të arritur. Një lloj objektivi. Një lloj objektivi në kuptimin më të mirë ose më të thjeshtë fjalës. Tek unë patjetër që ka ekzistuar edhe kjo, por në përgjithësi përpjekja ime ka qenë që unë të jap më të mirën në pozicionin që kam pasur. Dhe kontributi im lidhet me Partinë Socialiste që nga krijimi deri sot në të gjitha pozicionet, në Këshill Bashkiak, në prefekturë, në pozicionet tjera në administratën vendore, ku jam munduar të pasqyroj formimin tim, profesionalizmin tim, qytetarinë ndursake, dhe pa tjetër, e veçante kësaj rralle ishte edhe një lloj insistimi strukturave partisë për të qenë dhe unë pjesë e listës kandidatëve për deputet Partisë Socialiste. Fakt, zotë Gjelili, më ndalimi pak tek lista, më bën përshtypje fakti që përveç jush, që natyrisht jeni në vendet ndoshta fituese të listës, edhe zonja Spahiu, Klodiana Spahiu, e cila ndoshta është dhe një vend që ndoshta është i diskutueshëm, pjesa tjetër, të paktën pjesa qendrore në listë, emrat e parë vijnë nga Tirana. E shikoni këtë dhe si një fakt që ndonjëherë Durrësi gjithmonë është parë në syrin e njerëkës, apo nuk e lidhë të fakt vetëm me këtë loj kandidimi, me këtë loj listët thjesht, por dhe në mardhënit që në përgjithsi qendra ka me këtë qytet? Lambe, unë nuk dua të të kundërshtoj për një arsye sepse perceptimi ta jep këtë loj. Në pikpamjen të paktën, në pikpamjen e përgjithshme. Në paktën në pikpamjen e përgjithshme. Në fakt, unë e mendoj ndryshe. Kjo list, paktën kjo list, që unë e gjukoj edhe duke qënë pjesë e saj, them se i ka trajtuar normalisht situatat, sepse tek ne, te grupi jonë, te grupi përfaqësuesi për të socialiste, pak rëndësi ka vendi. I pari, apo i 14-ti, përpjekja është bërë që të përfaqësohen të gjitha njësit që bëjnë pjesë brënda qarku Durrës, dhe po ti marrë përse me emrën që ofse do më lejosh 2 sekonda. Pa tjetër, vetëm dhe me pozicionet, se është pjesë rëndësishme. Po të them që numri një listës, me të blerat që ka zonja Eglantina Gjermeni, është nga Kruja. Jeton në Kruj, zëti Gjelili, apo është nga Kruj? Se po të hymë originave, darim gjithë që kemi vjetë. Kruja. Dhe pa tjetër, është në Tiranë, është ministre, është një person me një karierë. Nuk e diskutoj këtë pjesë, edhe për zonjën Milve Ekonomin, edhe origjinën nuk e diskutoj. Po është tjetër gjë origjina dhe tjetër gjë që tjetosh në të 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 Për shumë dhe Zotë Ramojiti, për shumë një figurë ndërruar në Durrës, për është pak larë në listë, apo? Të thash, numri të pak të në këtë listë, në këtë grupë, ka pak rëndësi. Dhe për këtë, pse them këtë, po të shofësh përpjekje nëse punën që përbëjmë të gjithë bashkë të 14 në fëshatë, nuk arrin të kuptosh që kush është i pari, i dyti, dhe të pjesa fituse dhe kush është të pjesa që nuk konsiderohet fituse e listës. Gjithsesi, Zotë Gjelili, në pikpamjen politike respektoj mendimin tuaj, por ndoshta nuk jam dakord me pjesën që të gjithë janë të kënaqur dhe pse janë në listë në pozicione tjera. Jo, nuk besoj se janë të gjithë të kënaqur, jo, për këtë jam dakord me ty. Jo, besoj, të paktën, nga ata që perceptojnë listën nga jashtë, kurse ne që jemi aty në grupë, shohim një lloj bashkëveprimi dhe mbështetje nga çdo antar i listës, pavërësisht nga pozicionet. Atëre, me qënë se jemi të fushata, me qënë se jemi të pjesa politike, të pjesa, do ndalim pak të një sondaj, Zotë Gjelili, që është bërë kohët e fundit, ku naturisht vëmëndja përqëndrohet e Durrësi, sepse temi realist, Durrësi është në një farë mënyre edhe një barometer për zgjedhjet, sidomos zgjedhjet e përgjithshme, apo jo, sepse ka të reguar në zgjedhje që ndonëse nuk është pritur, e djatha ka fituar thellë, pastaj në zgjedhjet e tjera ka fituar e majta thellë, pra Durrësi ka një loj, është një loj barometri politik. Nuk e di nëse jeni dakord me këtë në Durrës, në gjitha fushatat, për ne si Parti Socialiste kanë qenë pjesë një studimi për të parë realisht, për të nëzirë disa konkluzione,
si të gjykon Durrësi, si të voton Durrësi. Qytetari dursak është i tillë që të vlerëson kur punon, të vlerëson kur ka rezultate, por vetë të dënon me votë kur rezultatet mungojnë. Në 2005 ne kemi konsideruar një mësim për punë jo cilësore në mandatin e dytë të qeverisë tonë. Por ne jemi të bindur që me përpjekje, me punë të përbashkët, të gjithë njësive administrative që përfshihen qarkun e Durrësit. Sepse llambi duhet ta theksoj. Ne në këto zgjedhje vim me tre njësi që drejtohen nga socialistë. Domethënë janë bashki, shijak, kruj dhe Durrës që drejtohen nga Partia Socialiste. Dhe ne kemi të gjithë të drejtën dhe besimin që me punën e bërë nga ne, nga qeveria socialiste, sidomos në këto 24 muaj që udhëheq qeveria Rama në koalicion, janë bazë për të bërë të mundur që të shkojmë të qytetarët ballhap dhe mos të kemi frikë gjykimin e qytetarit dursak. Ka rëndësi sondazhi për Durrësin pikërisht për këtë. Sepse qytetari dursak të vlerëson me kujdesin maksimal mënyrën se si ti i përgjigjes votës që merr nga ai kudo, në pushtetin vendor apo pushtetin qendror. Zë Xhelili, meqense më përmendët qytetarë dursak, dhe kjo është një pyetje që unë e kam bërë jo vetëm në këtë zgjedhje, po në këtë periudhë, po edhe në vitet kaluara. A mendoni se janë përfaqësuar siç duhet dursakët, qoftë në sidomos në qeverisjen lokale? Një mendim sinqert, lutem, jo, si qytetar, jo si ish prefekt. Shoko, është pyetje e vështirë. Është pyetje e vështirë sepse është pyetje që je i detyruar ta shohësh nga këndë vështrimi i qytetarit, po i pozicionit në strukturat politike ku bën pjesë. Dhe në këtë aspekt, që t'jemi sinqert, unë them se po. Dhe në qoftë se opinioni jot është pak ndryshe nga imi, unë jam gati dhe të ta bëjmë komentin. Pse e them këtë? Atëre përqendrohemi tek porti i Durrësit, sepse ndalemi tek institucionet kryesore, sepse është një port i cili ka të ardhurat që furnizon gjithë vendin, dhe ky qytet i cili dhe amortizohet nga ky port merr shumë pak, dhe në fakt nuk drejtohet në përgjithësi nga Durrësak. Pse të thash pozicioni si qytetar, po dhe në një shembull politik, po është i tillë, por gjithmonë e kisha vëmendjen në nivelin e drejtuesit pushtetit vendor. Dhe këtu besoj që Partia Socialiste emrat kanë qenë përfaqësues. Sigurisht, sepse kurse po të hym pastaj në nivele institucionesh, patjetër ka gjëra që unë i konceptoj si ju. Dhe justifikimi të paktën që ne i bëjmë këtyre veprime ose kësaj situate ka qenë që disa ndërmarrje ose institucionet qarku Durrësit janë ndërmarrje të nivelit kombëtar. Dhe duke qenë të tilla, gjithmonë politika qendrore i ka parë edhe si institucione që janë funksioni jo vetëm të Durrësit, por janë në një funksion më të gjerë të gjithë vendit. Dhe shpesh drejtuesit kanë qenë jo nga Durrësi. Unë nuk e kam konsideruar pozitive për herë këtë, pavarësisht që për figurat veçanta, patjetër që nuk kam në një lloj dyshimi në vlerat e tyre dhe në përpjekjet që ata kanë bërë për të bërë punën mirë. Dhe Lili, përmenda pak më parë sondazhet, tashmë erdhi momenti që të ndalem pak konkretisht ato te gjuha e shifrave që e njihni shumë mirë. Te sondazhi i fundit që është bërë për Durrësin, për referatën e Durrësit, Partia Socialiste shkon tek 42.5% të votave ose me 6 mandate. Dhe me këtë rezultat ju jeni fitues, zot Xhelili. Partia Demokratike 35.5% me 5 mandate, LSI me 12% me 1 deri në 2 mandate, Libra dhe PDU me 0, domethënë kap 0 deri 1 deputetë me 1% të ulët. Cili është perceptimi juaj ose gjykimi juaj lidhe me këtë sondazh, sepse në fund fare sondazhet janë sondazhe. Por në përgjithësi këto dy organizma që kanë bërë jo se kanë gabuar shumë në përqindje. Unë mendoj që të paktën në rreshtim sondazhi i afrohet realitetit. Partia Socialiste është forcë e parë në jo vetëm bashkinë e Durrësit, por në qarkun e Durrësit që përfshin Krujën, Shijakun dhe Durrësin.
Dhe rezultati që ju thatë, ku pak rëndësi ka, me gjithë se më vjen mirë, kur thatë që jeni pjesë fituese. Sepse ti e te lista e sipër më. Te lista e sipër, te pjesa e sipër. Ato pjesa tjetër me zonjës pa i jo, apo me... Po kam qënë, lami, 2009 kam qënë të pjesa e poshme. Qartë, qartë. Me rëndësi ka që kene arritje. Rëndësi ka kontribojmë për qytetin, kontribojmë për qytetin, pa vërëzisht nga pozicioni. Dhe reshtimi është i tillë që pak a shumë pasionon realisht situatën konkrete politike në qark. Kurse, si ide ose çfarë presim ne realisht të themi, Partia Socialiste pretendon që të marrë 7 deputet. Pse e them këtë? Thash sondazhi e sondazh. Unë sondazhin... Qartë, vë, është vlerësimi juaj për... Në nivel orientus, por e lidh me faktin që për 3 vjet e gjysëm, qeveria Rama, me reformat që ka bërë, ka treguar që ditë bëj shtet, ka bërë ndërhyrje të cilat me vite të tëra nuk perceptoheshin, nuk prekeshin nga njerëzit, nga ndonjë reforma dhe të dhimbshme, që kanë prekur dhe buxhetet familjare, por në fund treguan që ishin efektive dhe i bën mirë zhvillimit ekonomik të vendit, por patjetër dhe të rajonit. Unë nuk po ndalem gjithë reformën, por po theksoj reformën e energjisë elektrike, reformën territoriale, kontrollin e territorit dhe sidomos me reformën territoriale kalimi një numër të madh kompetencash nga këto institucione qendrore në pushtetin vendor për ta prur problemin e qytetarit, e fermerit, e sipërmarrësit të vogël pranë ti dhe pranë pushtetit vendor, që ktheu në vëmendje të pushtetit vendor të disa probleme gangren për zonën, po do më lejosh të them dy gjëra për zonën që kam ndjekur këto ditë, që po të marr vetëm problemet me kanalet ujitëse dhe kulluese. Konkretisht për këtë zonë Sukthin. Për Sukthin, po. Kanalet ujitëse dhe kulluese. Ka zona të tëra ose kanale të tërë që nuk gjenden pavarësisht dihet që kalojnë aty, sepse kanë vite të tëra pa u pastruar. Dhe kalimi këtyre kompetencave në bashki, solli që... Vetëm kaq apo është bërë dhe në ndërtim si zakonisht, apo thjesht çështje pastrimi? Jo, bëhet fjalë për pastrimin e njëherë, kanaleve ujitëse dhe kulluese. Këto janë të rëndësishme që lidhen drejt për drejt me fermerin e vogël ose me sistemin e ujit. Me sistemin e ujit për të çuar ujin në çdo parcel. Qartë. E mora si shembull, jo për të ndalemi reformat janë pafund. Qartë. Për treguar që janë bërë disa gjëra të cilat qytetarët i konceptojnë realisht të favorshme për to dhe besoj se kanë filluar të ndjejnë rolin e shtetit. Dhe në këto kushte ne të ta shkojmë me besim që mbështetje do jetë e madhe dhe kjo mbështetje duhet përkthehet paktën për opinionin tonë si forcë politike, po dhe si grup në vota ose në numër deputetesh. Unë, me qënë se jemi të sondajët, për të mbyllur këtë pjesën e sondajëve, shikoj që të paktën si pas sondajëve, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe LSI-a, konkretisht Partia Socialiste, kanë të treja një lloj rritje të numrit të votave krahasuar dhe me zgjedhjet kaluara. Për shembull, në 2013-ën PS-ja kishte 39.2% votave, PD-ja 34, LSI-ja 7.5. Po të bëjmë një krahasim, ka një rritje, si shpjegoni këtë, zotëri Lili? Unë them që do të thotë që do krijohet ky blok dhe partitë e tjera do të eliminojnë, jemi përballë një fakti të tillë. Po them se këtë do ta vendosë elektorati. Po të më pyesësh personalisht, unë them se është mirë që konkurimi i forcave politike secila me programin e saj në vete do t'i bëjë mirë për të parë realisht forcën që ato kanë dhe për të përcaktuar në vazhdim dhe drejtimi që duhet marri edhe vota e qytetarve për ato forca politike që realisht kontribojnë për realizimin e kërkesave që ka qytetari. Sepse vota e qytetarit hidhet për një forcë politike. Por i duhet kthyer asaj mbrapsht, qytetarit duhet i vinë në formë shërbimash. Dhe këtë gjë arrin vetëm forcat politike që vinë në pushtet. Në këto kushte
nuk jam kundër ekzistencës partive të vogla, por ato duhet të vërtetohen me vot nga qytetarët. Në qoftë se votat janë drejtuar nga këto tre forca politike, do të thotë që qytetarët kanë filluar të mendojnë që vota e tyre ka efekt pozitiv për ta, për qytetin, për zhvillimin social-ekonomik të rajonit, kur drejtohet të forcat cilat i kthejnë mbrapsht shërbimin. Zoti Xheliri, dhe shikonit, po flasim gjithmonë në probabël, në mundësi, dhe shikoni më mirë një qeverisje socialiste pa aleanca, apo një qeverisje me aleanca? Unë këtu jam kategorik për qeverisje pa aleanca. Unë këtu nuk mund të them që nga përvoja personale, por edhe 3 vjetë i gjysëm në pozicionin e prefektit, ndarje pushtetit jo gjithmonë është pozitive, sepse e edhe në mënyrën e funksionimit pastaj të administratës poshtë në kuadër të drejtorive rajonale, apo dhe drejtorive që varen drejt për drejt në sistemin vertikal nga ministrit, ka pasur një lloj dualitetit pa kuptimt. Kurse drejtimi nga një forcë politike, vetëm unë them se shton përgjegjësinë e forcës politike për të realizuar... Pra merë koston e qeverisjes. Merë koston e qeverisjes. Dhe ka dorë të lirë për qeverisjen. Premton, pën përpike për të realizuar dhe në kretë 4 vjetëve balafaqohet me elektoratin dhe merë atë që i takon nga puna që ka bërë. Kurse, realisht, situata në koalicion mund tjetë pozitive për lecine marjes rezultateve, por të pak në përvojën tonë jo gjithmonë ka qenë pozitive. Duke referuar Durrësit, Zotë Xheliri, sepse ju keni qenë prefekt dhe natyrisht që përveç problemeve që ka institucioni i prefektit, keni parë dhe keni vëzhguar me kujdes dhe marrëdhëniet politike, pa i referojmë dhe periudhës kur keni qenë këshillë bashkiake, apo jo. A mendoni që bashkëpunimi me LSI-n ka qenë efektiv dhe apo ka qenë më shumë problematik? I referojmë dhe Durrësit, e? Në përgjithësi ka qenë efektiv, duhet të pranojmë. Por, realisht, kur themi, kur e lidhëm me faktin që duhet qeverisur me një forcë politike vetëm apo në koalicion, sa herë që ngrihen temperaturat ose ndodhin përplasje në nivellet larta, to reflektoheshin edhe në nivellet e Këshillit Bashkiak. Dhe po marrë vetëm rasin e periudhës fundit në Këshillin Bashkiak Durrësit, ka pas probleme dhe me. Ka pas probleme cilat kanë bënë të detyruar pastaj edhe ulljen, diskutimin, marrjen konsiderat kërkesën nga ndonjëherë jo shumë korrekte, jo shumë reale, për të bërë të nevojshme realizimin ose marrën e votës për buxhetin, që është shumë i rëndësishëm për qytetin, për zhvillimin e qytetit, dhe koalicioni e ka vështirësuar në vend që t'i jepte... Po dhe e ka kushtëzuar. Po dhe e ka kushtëzuar, pa diskutim, edhe ka kushtëzuar, në disa rase mund të këndikuar dhe pozitivisht. Por realisht, mendimi im është i tillë, më mirë forca politike që merë për sipër, dhe merë votën elektoratit, me programin e saj, me premtimet që bënë, të balafaqohet në kryet 4 vjetëve me këtë elektorat, me këtë komunitet, me atë që ka bërë realisht në praktikë. Pa pasur mundësin të justifikohet, se që po ndohë konkretisht. Në qofë se ka gjërat cilat mund të ketë një perceptim që nuk ka ecur si duhet, i konsiderohen si dobësi të drejtimit Partisë Socialiste. Ku ka pozitivitet, pa tjetër që aty pjesë ka dhe LSI-ja dhe ka realisht, po të kjo pjesë e mos realizimit, kush e bën këte? E bën fakti... Po pse është kylloj perceptimi? Kylloj perceptimi është edhe performimin tonë dhe ndodhë realisht, sepse forse parë, se aji që ka primatin, kryeministin, pa diskutim ma dhe përgjegjësit kryesore për realizim në programin. Por, mos ka lidhe kjo dhe me këto emrimet që bënë për vendet e punës qoftë nga PS-e e qoftë, apo janë dhe këto faktorë? Pjesë e rëndësishme, Biler. Zë Xheliri, nuk e di, naturisht që ju keni hynit ato figurat pajtësore, konsensuale, tolerante, që i keni dhënde e loj frime dhe kur ishit në Këshillin Bashkiak, që dhe kam përshtypjen që marrëdhëniet me PD në Këshillin Bashkiak Durrësit ndryshe nga rrethet tjera, flasë për dhe për periudha, jo vetëm këto zgjedhjet e fundit, kanë qenë disi më të ekuilibruara.
Si e përfituroni një qeverisje bashkë me PD-n? Unë realisht... Êshtë folur shumë, lidhje me të lojteme. Nuk e përfituroj, unë jam i prirur. Pse, nëse ka njëri që mund të përfituroj në të ju për natyrën? Pa tjetër, në aspektin tim personal nuk shof asgjë të të mërshme, apo të papranushme. Dhe kur ju thatë për Këshillin Bashkiak, unë nga përvoja gjatë në Këshillin Bashkiak, jam plotësisht dakord me atë lloj opinioni që ju keni krijuar, por nuk ka qenë thjesht vetëm merita ime, sepse Këshilli Bashkiak i Durrësi përbëhet nga Durrësak, dhe Durrësakët e kanë në natyrën e tyre qytetarinë, qetësinë. I kanë miratuar zoti Dako të gjithë buxhetet, gjithë, jo vetëm buxhetet, gjithë investimet, ja ka marrë gjithë votat, në fund kanë bërë pak zhurmë sikur e kanë kundërshtuar, por në fakt nuk jam dakord, nuk jam dakord se ke pronari vota... i televizorit tuaj ka kundërshtuar fort, por nuk kanë qenë kundërshtime sa për të dukur, sepse po flas kundërshtime në blok e individësh. Kanë qenë, edhe në blok kur kanë qenë të tilla që realisht kanë qenë jashtë vëmendjes administratës, janë reflektuar. Por ka qenë pozitive që është gjetur pothuajse çdo herë gjua. Kjo është pozitive për t'u theksuar. Pjesa tjetër pastaj është që kur bashkëpunon për të mirën e qytetit, bën mirë dhe tolerosh, bën mirë dhe të drejtosh bashkë, por në themel tjetë e mira e përbashkët, e mira qytetarve, Durrësak, e mira e kalamajve, e fëmijëve tanë, e brezit që vjen, e gjeneratës tjetër. Sigurisht. Por unë mulkëm që mirë është që ne të drejtohemi nga një forcë politike, e cila të ketë të gjithë përgjegjësinë për ato lloj premtime që bën para qytetarëve. Sigurisht nuk desha t'i jap ju vetëm meritën, sepse ka një merit pa diskutueshëm, edhe zoti Dako në atë bashkëpunim me PD-n, marrëdhëniet që e ka krijuar dhe edhe përfaqësuesit e PD-së në Këshillin Bashkiak dhe votën që ka marrë. Edhe jo, kanë dhe përfaqësuesit e PD-së në Këshillin Bashkiak që për mirë kuptimin që kanë treguar. Zoti Dako ka arritur t'i bindë me fakte dhe me argumenta të forta që duhet t'ia japin votën dhe ja kanë dhënë. Gjithsesi kjo është një temë e kaluar. Ndalemi pak te Durrësi, zoti Xheriri, tek qyteti, tek problematika që ju e njihni mirë, sepse natyrisht keni qenë prefekt, keni qenë më afër qytetit dhe problemeve që ka qyteti. Kur do përfundoj kjo rrugë e famshme e plazhit, zoti Xheriri? Është një pyetje për zotin Dako, por natyrisht po ja bëj ju. Ju e thatë vetë është pyetje për zotin Dako. Edhe ju i takon, se keni qenë prefekt. Unë ditë them, po, pa tjetër, unë ditë them të që ajo përfundon shpejt, dhe ditë them dhe tjetërin që do t'i japi, do t'i rikthej një vlerë të humbur asaj zone që përfaqëson një zonë të rëndësishme të qytetit Durrësit, plazhin. Emrin plazh ne kemi lidhur gjithmonë, dhe ti dhe unë dhe gjithë bashkëmoshtarët tanë, po dhe këta motrit, me zonën nga ura dhe lani deri në plepa. Situatat, vitet, lëvizjet kaotike, ardhjet, i solën ato probleme që solën, dhe kjo rrugë dhe mënyrë e konceptimit saj, dhe faktik që shumë shpejt kur të mbaroj, qytetarët do të prekin vetë, do t'i kthej një vlerë, do t'i rikthej një vlerë kësaj zone. Sepse, edhe në Imerak që ekziston për rrugën aty për shpejtësin... Pikërisht këtu desha të ndalem, të engushtimi rrugës të... Është shqetësim që e ka kushdo, dhe unë si qytetar, jashtë pozicioneve që kam pasur apo kam, sot si përfaqësues i PS-s për deputet. Po, krahas saj po bëhet një rrugë tjetër që do të lehtësojë lëvizjen e gjithë banorëve të zonës. Plus që është dhe UNAZA dhe bëhen tre rrugë paralele, duke bërë që t'i jepet vlerë qytetarit, t'i jepet vlerë atij pushuesit, që jo vetëm të ketë mundësi në të kryejë ato, të realizojë dëshirat e tij në plazh, në rërën det, por dhe të lëvizin në kohën e darkës, jo vetëm bregdetit, por dhe brenda zonës së banuar. T'i japi vlerë edhe objekteve aty të ndërtuara, që përfshin hotele, banesa, qytetarë që jetojnë gjithkohës, por edhe të krijojë lehtësinë e komunikimit me të tre rrugët që ecin paralel me njëra tjetrën. Jam dakord të çështje këndvështrimi. Unë nuk kuptoj këtë pjesë të Xhelilit që është investuar disa herë në atë rrugë, nuk po flas vetëm që qeverisën socialiste, po dhe më parë, dhe janë lekë të hedhura. Hidhet, rregullohet rruga, pastaj një projekt tjetër, fillon një projekt tjetër, janë lekët e taksa baguze. Keni një mendim lidhe me këtë fakt?
Unë do isha dakord ose do kisha opinionin tim personal që mirë është që në vendimin e parë që merë të godasësh në shenjë. Por prapë se prapë pranoj që kur ndërhyrjet vinë dhe e përmirësojnë situatën, janë të detyruar të bëjnë. Zoti Xhelili, si dursak, si qytetar, më tepër se sa politikan, si ndjeni ju kur ka disa reagime nga shoqëria civile, nga ambientalistët, lidhe me disa betonime që bëbën në zonën e Bregdetit, qoftë në një lloj piste apo diçka tjetër. A mendoni që madje unë e kam shprehur edhe shpesh kronikat e mia televizive, po flas edhe për vite më parë, vetëm tani, për shembull zonën e ju përmendë një zonë të plazhit Dursakëve, por zonë plazhit Dursakëve ka qenë nga Bryli deri në Surilave, ka qenë një nga zonat më të mrekullueshme kur sot aty ka vetëm ndërtime, nuk ka më vit vegetare, zona jonë. Zona jonë. Si ndjeni ju si qytetar për ballë këtij realiteti? E thash pak më përpara, pa tjetër që nuk ndjehesh mirë, por disa gjëra kanë ardhe për arsye objektive, jo thjesht subjektive. Pa tjetër brënda ka dhe subjektivizm të drejtuzve në vitet për shtetit vendor. Por, unë e lidh me diçka që të më falesh në qofë se do të konsiderosh si politik, por me faktin që duhet shtetë të fort që gjërat të realizohen ashtu siç duhet. Dhe përpjekjet që po bën Partia Socialiste dhe Dirama është të bëhet shteti fort, që çdo gjë të bëhet e tillë që të ketë efekt pozitiv për qytetarin dhe të rezistoj kohës. Pra ju thoni që dhe tani nuk ka shtet fort ërsa vazhdojnë të bëhen këto ndërtime. Do tash këtë pjesë unë nuk e apo e konsideroni me pjesën që është kjo fushata. Jo, unë këtë pjesë nuk e konceptoj si ju sepse nuk di. Realisht nuk di që të ketë ndërtime të cilat sjellin këtë lloj opinioni që keni ju zoti Dhambi. Zoti Xhelili duhet të bëni një shëtitje nga zona e Curilave deri kaloni te pjesa deri tek te stacioni te Utës që shikoni se do mlejosh të them diçka te kjo pjesë. Unë vetë konceptoj ndryshe dhe e lidh këtë me reformën territoriale. Ne në të gjithë periudhën që nga 90-ta e këtij 61 kilometra vi bregdetare që ka Dursi, në atë kohë si rreth, ndaj në 5 ose 6, si 5 që t'jemi sakt. Komuna Rëshbu, Bashkia Durrës, Komuna Katundit të Ri, Bashkia Manz, Bashkia Sukth dhe Komuna Ishmit. Ku çdo njësi përpiqej të bënte zhvillimin e vetë në raport me konceptin e atij drejtuesi dhe me interesat e atyre banorve që ai përfaqësonte. Do më thëmë, zhvillim kaotik. Kaotik, me këte pjesë janë dakord dhonë. Që soli... Madje, më falë Zotë Xhelili, madje ka pas drejtues të një nivelit, jo për temi, jo, s'pa temi elitar, po jo ati ku duhet, që kanë pas në dorë zona me potencial të jarëzakon shumë turistik. Nuk po i dukojmë se kanë ardhë aty me votë në qytetarëve tyre. Me votë qytetarë është kanë ardhë, po me ate që kanë dohtë në të zonë është patkeci. Prandaj po të them të pjesa që thatë s'ka shtetë, po ka filluar të këtë shtetë, sepse e gjithja bregdetare të shi është në një njësi, është Bashkia Durrës, dhe unë them që Bashkia Durrësit të tjetë e detyruar gjdo loj zhvillimi në këtë vi bregdetare, ta shofi në të tjilë që t'i japi vlerë gjithë vijës bregdetare. Dhe them se ndërhyrje sporadike që dëmtojnë vijën bregdetare, që në vënd t'i japin mbështetje sektori turizmi që për ne është prioritarë dhe është nga sektorët që dalon Durrësin nga gjithë qytetet e tjera, të bëjnë zgjedhje të tjera që të rezistojnë kohës. Dhe unë them që kanë filluar. Resorti që u inauguruan ishëm, tregon që kur ka projekt dhe vëmendje, bëhen gjëra që i bëjnë mirë dhe ati biznesmeni që investon aty, po i bëjnë mirë dhe zonës në thithirën turistëve, apo dhe qytetarët që i kanë mundësit t'i kalim pushimet në këto zona ka që bukra. Zdi Gjelili, po ta keni vënëre gjatë bisedës tonë, në përgjësie kam përqëndruar bisedën, pavërësisht se pjesa politike është pak shmangshme dhe në fund farit për atë ju kam thirrur, te pjesa qytetare. Pasi nëse kërkojmë më shumë nga këtë qytet, kërkojmë nga qytetarët përfaqësues të qytetit. Si ndjeni ju, zoti Gjelili, kur këti qyteti tashmë i kanë humbur disa prej simboleve të tij? Të tyre njerëzit jetojnë me, e duan tren, e duan zhvillimin,
por jetojnë dhe me të kaluarën, jetojnë dhe me simbolet të kaluarës. Kemi humbur një shatrivan, cili ishte simboli qytetit, niko që tashmë jemi përbal një investimi në zonën e hyrjes përbal portit, ku dhe aty ka ndryshuar komplet fizionomia e zonës. Cili është kundërshtrimi juaj lidhe me këtë fakt? Them se është e vështirë që kundërshtrimi individual të jetë i rëndësishëm në kundërshtrimin në mënyrë përmbledhur qytetar. Sepse po i ndajnë dy pjesë, po marë në konsideratë Shatrivanin. Pa. Pa tjetër për ne, ka përbërë një lloj simboli për faktin që pak kurdimish për çështjet e mendotazhit, po, një simbol, një pikë takimi qytetit. Po. Kurse në kuadër zhvillimi, un them se sheshi i ka vënë jetë qytetit. Për këtë, un do të përmend vetëm një fakt dhe do e lë me kaq. Shatrivani dhe lëvizja e qytetarëve në atë zonë. Sheshi sot dhe lëvizja e qytetarëve në këtë zonë. Sa qytetar vinin aty dhe ulishin te ai Shatrivani të qark, dhe si është sheshi sot mas dite, i mbushur me qytetarë, me fëmijë, me gra, me... Kur është diell për sëllosh, zoti Xhelili... Tashti, në qopë se do të kalojmë edhe në element klimaterik, është që ke vështirë pasaj. Sigurisht, po dhe atë e në të rëndësishëm, unë ju falenderoj për zemërsisht për bisedën që zhvillua. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Atëre të ndërruar të shikues, ishim në Utkryq, kur unë kisha të ftuar, kur unë kam të ftuar, pikërisht ish prefektin e Durrësit, por dhe kandidatin e Partisë Socialiste, zotin Ronald Xhelili. Ju falenderoj.